Enver Hoxha, puisses-tu vivre? Enver Hoxha rrofsh sa malet, për ty jemi gjithmonë gati. Ky refren dëgjohet në çdo cep të Shqipërisë. Është një këngë që e këndoni gjithë populli, mbase për të ngushëlluar veten që të mos ndihet vetëm. Shqipëria ka vendosur të zhvillohet e vetme, duke u mbështetur në forcat e veta në udhëheqjen e Enver Hoxhës dhe me mësimet e Stalinit. Shqipëria është i vetmi vend në botë që pas një lloj kushti i qëndron besnik Stalinit. Këta student punëtor mbajnë në dorë flamurin e kuq. Imazhi i një populli që marshon paraqitet si një prezantim patriotik për turistët, por në Shqipëri nuk ka turist, ka vetëm disa të huaj. E madhe sa 3 rajone franceze me 2 milione gjysmë banor ka ndërprer marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara, me Bashkimin Sovjetik, po ashtu edhe me Kinën. Madje nuk do të njohë as Kombet e Bashkuara. Shqipëria duket si e magjepsur nga tundimi për të qenë e vetme kundër të gjithëve. Për ne gazetarët kufit janë të hapur, por është ndaluar të përreken çështje politike, ushtarake apo ekonomike. Reportazhi mund të lejohet vetëm kur bëhet fjalë për çështje të jetës së përditshme. Shqipëria nuk do që t'i paraqes botës imazhin e një vendi të pazhvilluar. Prandaj kemi në dispozicion shoqëruesit tanë. Genta 30 vjeçe pa martuar, jeton me prindrit e saj siç e do zakoni në Shqipëri. Ndërsa Dhori, 63 vjeç, profesor filozofie, i diplomuar në Francë, ka qenë një nga shoqëruesit e Enver Hoxhës gjatë luftës dhe ish ambasador. Kopi është 37 vjeç, gjeolog dhe antar i partisë. Për realizimin e këtij reportazhi, kemi qenë të detyruar të bijem dakord me ta për çdo imazh, por pikërisht këto vështirësi na ndihmuan të kuptonim se çfarë vuanin vetë shqiptarët. Shqetësimi i parë për ta është që të na bëjnë të kuptojnë se janë një komb, për të veçantat e të cilit ndihen krenar. Kjo duket qartë pas fitores së shqiptarëve në ndeshjen e futbollit me ekipin holandez. Përse kjo dëshirë e madhe për të afirmuar identitetin e tyre? Sepse Shqipëria për shumë shekuj ka qenë thuajse e përjashtuar nga harta e botës. 500 vjet në pushtimin e perandorisë osmane, shqiptarët janë shtypur, poshtruar dhe janë konsideruar për vite me radhë, siç e thonë edhe vetë, si kafsh. Më pas u pushtuan nga italianët, nga gjermanët dhe në vitin 1944, Shqipëria lindi. Shqiptarët ndihen krenar se janë çliruar nga pushtimi gjerman, duke u mbështetur në ushtrinë e tyre. Rezistenca solli rilindjen e Shqipërisë, thot Dhori, dhe ilustron me bustin e heroinave Bulen Aipi dhe Persefoni Kokdhima, që janë torturuar dhe varur në Gjirokastër në 1944. Et peu à peu, ils reconstruisent leur histoire dans des villes-musées toujours habitées. Pak nga pak shqiptarët kanë ndërtuar historinë e qyteteve muze, që edhe sot janë të banueshëm. Në kërkim të rrënjve të tyre, gujda turistike na sjellin të xhirojmë pjesën e parë të reportazhit ton, në Butrind, ku po gërmohen rrënojat e qytetit të vjetër. Me anë të kësaj të shkuar e të largët, përpiqen të na bëjnë të kuptojmë se si kanë arritur të mbijetojnë nga çdo lloj pushtimi. Për Marietën, Burbuqen dhe Kozetën, dita e punës nis në orën 6. Sot kanë si detyrë ujitjen e pemëve frutore. Marieta me 2 vajzat e saj jetojnë në një banesë shtetërore. Janë 5.000 hektar, pa përfshirë kullota dhe 3.200 punëtor. Këtu gjithçka është pronë e shtetit, ndërsa në kooperativ toka i përket grupeve.
Complètement isolée, Tërësisht i izoluar, Shqipëria do të mbështetet vetëm tek bujqësia e saj për të ushqyer. un accroissement de la production de plus de Objektivi 40% duket en 5 ambicioz. Synohet të rritet me 40% prodhimi në 5 vjet. Shoqëruesit na këshillojnë të theksojmë në këtë reportazh se këtë ferm model e ka krijuar vetë shoku Enver Hoxha, sekretari i parë i Partisë së Punës. Ja, e tham. Voilà, c'est dit. Après le travail pour les ouvriers Në fund të ditës së punës, punëtorët e bujqësisë nisin kurset e mbrëmjes, që mundsohen nga vetë ferma. Qëllimi është të ftojnë të gjitha zonat rurale të përfshihen në zhvillimin e bujqësisë. Saidi, 25 vjeç, është shofer dhe ndjek shkollën e natës për të bërë mekanik. Ka 2 vjet i martuar me Kozetën dhe jeton tek vjerrit e tij. Mund të duket banale që në një apartament 2 dhoma e kuzhinë të jetojnë kaq shumë persona. Shumë arsye na çuan ta vërtetonin me sytan. Shqiptarëve nuk u mungon ikpritja. Avec Saidi, Duhet thënë se në asnjë vend të botës nuk ndodh që të ftojnë 2 të huaj në shtëpi dhe t'i ulin në tavolinën e tyre. Me Saidin takoi Marietën, të shoqin dhe 4 fëmijët e saj. Pra jetojnë 7 vjet në një apartament, qiraja e të cilit vlen sa një gjysmë ditë pune. Paga e prindërve që paguhet nga shteti është 1000 lekë për të dy, ose 600 franga në muaj. Në Shqipëri nuk ka sistem taksash. Shqiptarët nuk janë të lumtur që po i filmojmë. Por gratë në kuzhinë dhe burrat në dhomën e ndenjes, kjo tashmë i përket të shkuarës. Jo, muhabetet. Muhabetet, jo me të shkollë. Est-ce qu'ils ont envie de continuer à travailler dans cette ferme d'État? Dhe do një të vazhdoni të punoni këtu? Po. Po, do vazhdojmë, sa betëm. Jusqu'à notre mort. Është vëni më i bukur, vëni më i mirë. Parce que c'est le plus joli endroit, le meilleur endroit d'ici. Ils n'ont jamais eu envie, puisqu'ils travaillent la terre, de posséder de la terre à eux. Dhe s'keni pasur kur dëshirë të keni tokë për ju? Personale, jo. Pse do ta kemi personale? Çfarë duhet apo Pourquoi Kemi faire? to. jemi të Pourquoi kënaqur? faire? As kemi pasur dëshirë dhe as kemi. Non, on l'a pas souhaité, on le souhaite pas davantage maintenant. Punojmë të gjithë bashkë, ashtu gëzimi më i madh kur punojmë bashkë. Se do i të On punosh veç e travaille veç. tous ensemble et on est heureux de travailler tous ensemble. Enfin, pour nous, c'est important cela. D'être réunis, d'être ensemble et de faire la même chose. Est-ce qu'il y a des normes de rendement respectées? Keni normat në punë që duhet të respektoni? Po. Po kemi norma se Bien sûr, oui, on a des normes à respecter. të realizueshme. Oui. Et qu'est-ce qui se passe quand quelqu'un ne respecte pas les normes de rendement? Dhe çfarë ndodhet kur ka një njeri që nuk respekton normat për punën? Që respekton, do vesh në orar një herë. Se pa ratë në orar, do vesh të bësh normën. Bëhet mbledhje edhe kritikohet. Alors à ce moment-là, il y a une Kritikohet réunion. që Si ditën tjetër të vijnë në orar quelqu'un ne në fait punë. pas son travail par mauvaise volonté, il y a une réunion. Et on le critique à ce moment-là. On le critique. Qëllimi kryesor i kritikës është edukim, domethënë që ai të mos të vritet, domethënë të mos të vritet në kuptim të Oui, ndërmohet. ce qu'on Ose veut- edukohet, Ce qu'on veut, ça n'est pas ennuyer les gens, ça n'est pas les réprimer. Ce qu'on veut, c'est leur faire comprendre qu'il faut qu'ils travaillent. kritika është armë e shëndosh, që ja edukon La critique, dans ce sens, c'est une arme saine. C'est une arme saine qui vise à rendre meilleur et à aider le travailleur. Et pourquoi ont-ils le portrait de Staline derrière eux encore dans cette maison? Pse keni fotografinë e Stalinit atje? E kemi fotografinë se Stalini e ka ndihmuar gjithmonë Shqipërinë, e ka ndihmuar shumë Shqipërinë. Parce que Staline a énormément aidé l'Albanie.
Miku më i vjetër. Miku më i madh i Shqipërisë. C'est notre ami le plus ancien finalement, Staline. Il a beaucoup aidé l'Albanie. Na ka shpëtuar, domethënë na Gjermani, na fashizmi. Bon, il nous a sauvés, enfin il nous a aidé à nous sauver des Allemands. Na ka ndihmuar shumë Shqipërinë, na ka ndihmuar shumë neve. Et Kur ka vdekur Stalini, après, il a aussi beaucoup aidé l'Albanie. Quand Staline est mort, eh bien, il y a eu des Albanais qui ont pleuré, beaucoup. Beaucoup. Në këtë vend kryesisht bujqësor, me pak ferma, pak traktor, krau punëtor mbetet mjeti kryesor. Shqipëria duke u mbrojtur, duke u izoluar, ka ruajtur traditën e një fshati të ngjashëm me fshatin francez në shekullin e 19. Ceux des tableaux de Millet. À l'est du pays, le village de Rumbet, Në lindje të vendit ndodhet një fshat me 9.000 banor. Ici, la terre appartient encore au groupe, mais l'État... Toka është pronë e shtetit. Un salaire minimum... Ka edhe kooperativa. Shteti ka bërë investime të mëdha. 60 personnes, où règne, paraît-il, une grande émulation. Fshatarët punojnë në brigada të ndara prej 50 vetësh. Même par des primes de rendement. La foi dans une Albanie en marche. Në këtë fshat banorët ndihen krenar për arritjet që kanë bërë që nga epoka feudale e deri në ditët e sotme. Dans tout ce que nous traversons, c'est le chemin parcouru de l'époque féodale d'avant-guerre à nos jours, dont les paysans sont le plus fiers. Aujourd'hui, sot familja ka shtëpinë e saj, që e ka ndërtuar vetë në vitin 1968. Même en 1968. Pour Majlinda et Elvedina, Majlindës dhe Rudinës, kohrat para çlirimit u duken shumë të largëta dhe nuk e imagjinojnë dot jetën që kanë bërë gjyshrit e tyre. Qu'à travers les récits de leurs grands-parents, quand les paysans vivaient dans des cabanes. Fshatarët jetonin në kasolle dhe borgjezi quhej bej. Para çlirimit këtu, dans notre village, il existait un marais. Alors les gens ne pouvaient pas manger à leur faim. Et pour qui ils travaillaient? Po për cilë punoni tu përpara? Ne këtu qenë me lerë, me gjysmatarë. Un tracteur dans un champ. Një traktor në fushë është një pamje e zakonshme në çdo vend të botës, por jo në Shqipëri.
Shqipëria importonte traktorët deri në ditën që arriti vetë të prodhonte një të tillë. Traktori I parë shqiptar u prodhua më 1978. Ishte ditë e madhe. Kryeministri I Shqipërisë nisi t'i jepte vetë traktorit në mes të duar tërkitjeve. Shqiptarët janë shumë krenar për këtë traktor që mbeti në muze dhe nuk doli më kurrë. Është e vështirë të kuptohet nëse u prodhuan apo jo traktor të tjerë. Shoqëruesi na tregon se u prodhuan 10 copë në vitin 1979, 40 një vit më pas, dhe se prodhimi në seri do të nisë vitin e ardhshëm. Për fat të keq ne po asistojmë në montimin e tyre, që është në proces. Në uzinën e autotraktorëve, ne pam vetëm prodhimin e pjesëve të këmbimit. Shqiptarët kanë makineri të vjetra bujqësore, që datojnë nga koha e miqësisë me rusët dhe kinezët. Këtë fundit, kishin dërguar rreth 400 traktorë. Por automjetet po vjetrohen dhe kinezët që pas largimit nga Shqipëria nuk kanë më interes për zëvendësimin e tyre. Kjo ka sjellë hidhërim tek inxhinierët shqiptar. Larguan në mënyrë demonstrative, bile dogjen edhe dokumentacionin. Ils sont partis dans une manière démonstrative, arrogante, c'est-à-dire, et ils ont brûlé toutes les documentations nécessaires, tous les projets. Il y a eu du sabotage alors? Oui, oui. C'est un pur sabotage. C'est un parmi les plus sales sabotages. Megjithatë, kolektivi jon, personeli inxhinierë teknik arriti që t'i vënë në vend të gjitha sabotimet kineze dhe ne po vazhdojmë prodhimin pa ndjerë më vështirësinë e këtyre sabotimeve. Krenaria e shqiptarëve kundër bashkimit sovjetik dhe Kinës dhe motoja kryesore, të mbështetemi në forcat tona, mund të shpjegohen pjesërisht nga disa fakte të ditëve të sotme. Shqiptarët kanë mjaftueshëm naftë dhe nuk duhet ta importojnë. Kanë krom, për cilin radhiten të dytët në botë, dhe hekur nikel, si ky që shihni. Në këto galeri nxirret 1 milion tonë në vit dhe gjysma eksportohet. Ndonë se shqiptarët duhet të mbështeten në forcat e veta. Sigurisht që nuk mund të prodhojnë gjithçka vetë. Siç e shihni, mjetet për të nxjerrë lëndën e parë vijnë nga jashtë. Tregtinë e bëjnë kryesisht me fqinjet, Jugosllavinë dhe Greqinë. Në dukje shqiptarët janë më të hapur drejt perëndimit. Me Gjermaninë ende nuk kanë marrëdhënie diplomatike, por kjo nuk I pengon qeveritarët të blejnë Mercedes. Në këtë qytet ikja e kinezëve nuk e ka sabotuar punën, siç ka ndodhur në disa sektorë të tjerë. Në galerinë e takojmë dhe bisedojmë me minatorë, që nuk kanë kohën kurrë për asgjë dhe nuk e njohin fare grevën. Afërsisht me inxhinier 90 Il prend à peu près le salaire d'un ingénieur, jusqu'à 1000 lek par mois. Est-ce qu'il y a des primes de rendement? A ka ndonjë shpërblim kur te kalohet norma për shembull rendimenti kur? Po, ka shpërblime për shembull, ka te kaloj normën, si normë ditore kam 18, unë te kaloj çdo ditë për shembull nga 6-7 metra. Par exemple, pour moi, la norme me jepet mua. Moi je suis venu dans cette mine pour travailler. Ka 3 vjet që kam ardhur në këtë minierë me dëshirën që të bëhem antar I partisë, sepse nuk mund të bëhesh antar partie nëse nuk bën punë të tilla. Duhet të punosh në gjirjen e klasës punëtore, që është klasa më e fuqishme në vend. Tirana, kryeqyteti I Shqipërisë. Rruga e barikadave është e mbushur me dyqane të vogla, si ato që shihen në rrugët e qyteteve mesdhetare. Në vitrina janë vendosur fletë rufe, që denoncojnë ata që nuk ndjekin dhe respektojnë idetë e Leninit dhe Stalinit, ata që nuk ecin në rrugën e imponuar nga Enver Hoxha.
En Albanie, malheur aux brebis égarées. Edhe në kodin penal, gjenden nenet që dekurajojnë ata që thyen këto parime. Sont là pour les décourager. Article 55. Neni 55. Agitacioni dhe propaganda dënohen me burg nga 3 deri në 10 vjet. Article 47. Neni 47. Kalimi i kufive për bën krim dhe dënohet me të paktën 10 vjet burg ose dënim me vdekje. Flet Rufe nuk ka shkuar në punë sepse i pëlqen të shëtis nga një qytet në tjetrin, edhe për sa kohë do të vazhdoj kjo maraton parazitare. Përgjigja është bindur që ka gabuar dhe angazhohet që të nesërmen do të shkojë në punë. Do të jetë në shërbim të shoqërisë dhe do të punoj ku të ketë nevojat dheu. Tirana, où malgré les feuilles foudres qui Tirana që denoncon me anë të flet rufeve të gjithë të rinjt. Djem që mbajnë flokë të gjata dhe vajzat me minifunde. Paraqet një jetë të qetë, që e ndesh rrallë në vendet e lindjes. Tirana është i vetmi kryeqytet në botë ku nuk shet trafik, ku është ndaluar të kesh makinë dhe ku të gjithë lëvizin me biçikletë, autobus ose në këmbë. Një qytet e jetë i qetë përveç shëtan që janë mësuar me zhurmën e makinave. Une ville étonnamment silencieuse pour nos oreilles, habituées au vacarme automobile. Ce jour-là, à Tirana, gjatë qëndrimit tonë në Tiranë, janë celebruar 35 martesa. Martesat janë të lira. Homoseksualiteti dënohet me burg, ndërsa kontraceptivët janë të ndaluar. Et la contraception interdite. Ils se sont mariés aujourd'hui sans aucune présence religieuse. Shumica e shqiptarëve janë musliman, por nuk e praktikojnë fen. Feja është ndaluar që prej vitit 1967. Ndërsa në dasmë këndohen këngë për Enver Hoxhën. À la gloire d'Enver Hoxha. Enver Hoxha, qui pratique un culte de la personnalité. Enver Hoxha, idulli të gjithë shqiptarëve, shfaqet rrallë në publik, nuk jep intervista dhe nuk del as në televizionin publik shqiptar. Même à la télévision albanaise. Enver Hoxha et le Parti du Travail sont encore présents. Enver Hoxha dhe Partia e Punës janë të pranishëm edhe në shtëpinë e pushimit. Qui toutes abritent un musée retraçant la glorieuse histoire de la libération. Les Albanais ont la possibilité d'y passer. Shqiptarët kanë të drejtë të bëjnë 15 ditë pushime në vit, një vit në mal, vitin pas ardhës në det, e detyruar. Pushimet nuk kushtojnë shumë, vetëm 1/5 e pagës mujore. Në plazh nuk ka as turist, as çadra. Deti dhe rëra janë pronë shqiptarëve, të cilët para luftës nuk kishin të drejtë të vinin këtu me rroba banje. Dans ces maisons de repos, tout le monde vient passer ses vacances. Të gjithëve u ka rënë rasti të shkojnë në shtëpi pushimi, punëtorët bashkë me drejtuesit. Ndërsa ai që ka titullin Heroi i punës socialiste, ka të drejtë të bëjë një muaj pushime falas dhe çdo vit prandetit. De venir à la mer chaque année et non une fois sur deux, un mois de vacances pratiquement gratuit.
Et dans la bibliothèque, Në biblioteka gjenden ende veprat e Leninit dhe të Stalinit. Alfred et Anna. Korça, la ville de Dori, Ja dhe Korça, qyteti I Dorit, ishte ambasadorit dhe shoqëruesit ton. Ai këmbgul dhe ne nuk e kuptojmë, pse kërkon që të na prezantoj dy shokët e tij në oborrin e shkollës së tij të vjetër, ish liceu francez. Nous apprenons alors les raisons de ce pèlerinage. Këtu mësojmë se si Enver Hoxha e mësoi frëngjishten para vitit 1940. Mëtej, Dori na shpjegon simpatinë e shqiptarëve për Francën dhe kulturën e saj. L'amitié des Albanais pour la France et ses traditions culturelles. Rroftë partia jone e lavdishme punës. Rroftu dhe eqësi mësuesi ynë I madh, shoku Enver Hoxha. Na përshëndesin mësuesit tanë. Dhe duke hyrë në klasë, ata na urojnë përsëri një zëri. Suksese në buzëqeshjet tona, në vështrimet tona dhe në zemrat tona, dili njëjti premtim. Shokut Enver Hoxha. Shqipe sonar kanë vite, gjithar popull në drite qite. Enver Hoxha e sunja vjeta, sakto male o sakto shpeta. Tani Shqipe sonar kanë vite, gjithar popull në drite qite. Gjithar popull tona dojvorat, njarë L'éducation en Albanie repose sur 3 piliers. Arsimimi në Shqipëri mbështetet në 3 shtylla. E para, shkolla. E dyta, puna dhe prodhimi në fusha e uzina. E treta, stërvitja ushtarake, 1 muaj në vit. Kjo është një shkollë mesme ku djeme dhe vajza studiojnë që të bëhen elektricistë. Quhem Alba Peja, jam 15 vjeç. Elle s'appelle Alba Peja, elle a 15 ans. Quhem Valbona Vladi, jam 15 vjeç. Elle s'appelle Valbona Vladi, elle a 15 ans. Quhem Valentina Agrori, jam 15 vjeç. Valentina Agrori, elle a 15 ans. Quhem Sadina Haruni, jam 15 vjeç. Elle s'appelle Sadina Haruni, elle a 15 ans. Se ky mësim na kalit neve për të mbrojtur sa më mirë atë dheun tonë, në ndërveçën e partisë dhe shokut Enver. Alors, la leçon militaire est nécessaire pour nous, pour que tout le peuple soit préparé du point de vue militaire pour la défense du pays. Edhe unë këtij mendimit jam, sepse sa më shumë djersh të derdhim në kohë paqe, aq më pak gjak duhet derdhim në kohë lufte. L'Albanie, une jeunesse qui semble pure et dure. A mund të vazhdoj të jetoj në këtë mënyrë një rini që duket e pastër dhe e pa influencuar nga gjithçka që vjen nga jashtë? Përse të blej makinë nëse fqinji nuk ka? L'Albanie, Shqipëria është një vend që refuzon rregullat e diktuara nga më të mëdhenjt, nga Kombet e Bashkuara, Bashkimi Sovjetik, Kina, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Et puis Enver Hoxha udhëheqësi I paqes, udhëheqësi I popullit, është 72 vjeç. Que se passera-t-il quand Ç'do të ndodhë kur Enver Hoxha të mos jetë më? Do të jetë Shqipëria pjesë e Evropës, gjë që të cilët shqiptarët nuk duan as ta imagjinojnë.